Qëndrojmë tek legjioner, do të zhvillojmë një intervist me futbolistin Jurgen Goxha, I cili ka patur paraqitje pozitive në kampionatin Azerbajxhanas. Jurgen, përshëndetje. Përshëndetje, Drilon, si jeni? Mirë, faleminderit. Duket që i ambientuar mirë në kampionatin Azerbajxhanas të futbolit me skuadrën e Kabales, ke bërë paraqitje pozitive. Si ka qenë fillimi për ty? Është eksperjenca e parë jashtë vendit, jashtë Shqipërisë? Po, është eksperjenca e parë dhe në fillim kisha pak, si të thosh, emocione ose diçka që do shkoja në një vend jashtë Shqipërisë, por me kalimin e kohës dhe djem këtu më kam pritur shumë mirë dhe jam ambientuar shumë mirë me të thënë drejtën, edhe pse kam edhe James Adenin në një ekip, edhe pak a shumë flas edhe pak shqip me të. Por kam mësuar edhe gjuhën azerbajxhanas e pak, edhe jam ambientuar shumë mirë, le të themi. Kjo është shumë pozitive sepse gjuha ndihmon më tepër për të patur paraqitje të mira me skuadrën, por na zbulo pak më tepër me marrëdhënien me James, dikur keni qenë rival në fush, më tepër se sa shok skuadre. Tash të them të drejtën, jemi si dy vëllezër, edhe te shokët e mi kur flasim aty në ekip për shembull, flasim shqip të dy, dhe djemt e ekipit, shokët e ekipit habiten, edhe na thonë po ju çfarë gjuhë flisni. Dhe I them direkt ky është vllai im shqiptar. Edhe James me të njëjtën moment thot edhe un jam shqiptar dhe ky është vllai im. Gjithatë në Azerbajxhan ka pasur shumë futbollistë shqiptarë që kanë luajtur. I fundit ka qenë Ansi Agolli, paraqitje pozitive. Çfarë thuhet për shqiptarët aty? Të them të drejtën për Ansin këtu flitet shumë dhe është një legjend në futbollin azerbajxhanas, ka lënë shumë për futbollin. Edhe shumë e respektojnë edhe kur i them do njërit jam shqiptar, direkt emri parë që përmendet është emri Ansi Agolli. Por mos harrojmë edhe Sabien Lila I ka luajtur në ekipin e Gapalas ku kam luajtur unë dhe ka luajtur shumë mirë, themi ku ka fituar edhe kupën e Azerbajxhanit me ekipin e Gapalas. Jurgen, je I kënaqur me paraqitjet që ke bërë në këtë sezon, ke arritur të shnosh edhe një gol me fanellën e Kabales, ndërkohë pozicionoheni në vendin e 5 në kampionat. Të them të drejtën dhe shumë I kënaqur nuk jam me arritjet e mia personale, sepse doja të kisha shënuar më shumë edhe të rrisja edhe pak më shumë, për të bërë dhe ndonjë hap më të bukur në karrierën time, fal menaxherit edhe... Me gjitha të është fusha e blerë që do japi verdiktin. Po, tashmë ka edhe 14 neshje, fillon faza e dytë dhe pse jo Gavala mos të renditet në 4 më të mirat e Azerbajxhanit dhe pse jo mos shkojmë në Kupat e Evropës. Kush janë aspiratat sezonale në aspektin individual, por edhe me klubin, pasi jeni edhe në garoni edhe në Kupën e Azerbajxhanit? Të them të drejtën, klubi nuk na ka vendosur ndonjë si thojnë një fjallë që o për Europë ose për diçka, nuk në ka vendosur asë një gjë, por ne si grup jemi një grup I bukur lojtarë dhe dum të arrim, se jo ta qëmë nga vela në kupat e Europës. Për aspektet individuales, them të drejtën kam bërë shumë pak. Do të shënoja më shumë, kam pasur raste, I kam pasur mundësit e mija, por se di... Me gjithë të primare për ju është mbrojtja, aty duhet jeni solid. Dhe të keni paraqitje pozitive. Por, ndalim pak tek kampionati shqiptar, që farë të mungon nga Shqipëria? Them të drejtë nga Shqipëria, më mungojnë disa shokë. Të viti imi fundit që kam kaluar, kam kryuar shumë misit mirë, si përmend emrin e parë I Slidin, Ditmar Bicaj, pastaj me radhë Mdugja, Murataj, Janku, Kundreca, Janë shumë e shumë emra dhe I kërkojnë djesë që fëse së për I përme, po kam kaluar shumë mirë dhe kryuam një grupë bugur, por vjen të qeshë sepse bëndi si dëshkonë të shumë lartë të ja u përmtoj për aty brënda ndodhë shumë gjërë. Po qëfar ndodhë pikërish ke bëndi si sëpë disa lojtarë lërguan që në merkatën janarit një sezon më parë? Të them të drejtën, nuk funksionoj diçka dhe pastaj u prishën disa marrëdhënie, ato janë pjesë e klubit, mu nuk intereson, por aty, s'di si ta shpjegoj për zotin, është presidenti e donë shumë futbolin dhe ajo e bën që të, nga që është shumë afrë ekipit, shumë afrë futbolistave, gjithkohës si jetonte me futbolistat dhe atë bënte diçka që nuk ju duhet ta bënte. Por...
me rastin e fundit më vjen të qesh, sepse po ju tregoj të vërtet Drilon, edhe unë që u largova nga ekipi Ballshit, nuk u largova sepse humba penaltin në gjysmën finale, por janë ofendimet aty trajnerit që ofendon. Na e keni fjallën për Dovedan? Po, më ka ofenduar nga unë i pari edhe gjithë shokët e mi me radhë. Në fakt ka pasur dhe një incident të regjistruar në fundjavë në ndeshje me Partizanin, ku futbollisti Murataj, të paktën nga pamjet vizive që është mundur të kapet, shfaqet duke ofenduar lojtarin. Të them të drejtë, futbollisti Murataj është futbollisti më shembull i kampionatit shqiptar dhe është djali më i urtë edhe shpresoj që shumë shpejt edhe atë i uroj suksese si fillim në ekipin e Partizanit dhe pse rival. Unë e kam uruar dhe veçmas, por ai është djali më i mirë dhe e përgëzoj. Unë të them të drejtën, kam folur para disa orësh me tele i kam thënë, i është më fort, sepse ti isha unë. Në kështë bërë një nga të veprimet e tua. Nuk e di çfarë mund të isha bërë të them drejtën, sepse... Goxha, me gjitha të se minutat i kemi të kushtëzuara, jemi në fund intervistës, dua të pyes, e ke ndjekur superioren, ku shikon ekipin që të ka befasuar në dy fazat e para? E kam ndjekur shumë superioren, po thuj se të gjitha neshe t'i ndjek, edhe unë jam aty, po thuj se me ato, por edhe pse luaj këtu, edhe Vllaznia më ka befasuar, sepse Vllaznia, po thuj se gjysma e Vllaznisë janë shumë lojtarë nga ato që ishin vitin e kaluar. Edhe sot janë vend të parë, por Tirana më ka shkënjur pak për i uroj shumë suksese trajnerit Orgeshej, profesorit Gesit dhe shpresoj që të bëjmë më mirë dhe të shkoj sa më lart. Kurse Bylisi, për Bylisin është Zoti është i madh dhe shikon çdo gjë vëlla. Okej, edhe shkurtimisht dua edhe një koment sa i përket po. Do të thoj edhe diçka për Partizanin, faqe. Po. Shpresoj që Partizani jo shpresoj, sepse unë jam tifozit të Ranës, po mendoj që Partizani do jetë ekipi për të mundur fazën e dytë. Sepse me afrimet e Mlugjës edhe Murataj, edhe Asanit, që lojtar që dihet. Ka bërë afrimet të rëndësishme në kato. Goxha, ndalim pak edhe tek ekipi kombëtar, e ke ndërruar në njerë? Ku se ndërron ekipin kombëtar, unë thjesht edhe familjes time e kam thënë që shofë se luaj edhe i hert vetëm me kombëtarën, të ndrejtë në Goxha mund të alej futbolin, sepse për një lojtar shqiptar është arritja e madhe. Edhe nivellet që kam luajtur unë, edhe futbolin kur e kam nisur unë, s'ka arritje më të madhe në jetën time. Shpresoj që Zoti një ditë më japi këtë mundësi. Me gjithatë duhet punosh fort, tashmë je te Kabala, një kampionat i rëndësishëm ku kanë luajtur futbollistë shqiptar që kanë qenë pjesë edhe ekipit kombëtar dhe me paraqitje të mira aty më pas është në dorën tënde gjithçka. Shpresoj, me shpresë ke Zoti, shpresoj që një ditë do ta arrij edhe unë ta vesh fanelën e kombëtarës dhe t'jap maksimumin për fanelën e kombëtarës. Jurgen, kemi mbritur në fund të intervistës, falenderoj dhe të uroj suksese në aventurën me Kabalën. Drilon, shumë faleminderit dhe ju dhe përshëndetje Shqipëria ime.